Yes, welcome to our show. My pleasure being here. Thank you for being in Prishtina. Faleminderit shumë që ka në Prishtinë. Me na tregu, me na informu pak a shumë për punën e tij të cilën po e bën, së bashku me të tjerë. Orta faleminderit edhe për ty që gjete kohë dhe mundësi me qenë këtu. Faleminderit edhe ju. E kemi edhe njerën e shtëpisë këtu, se sa që po vjen me shpajet ma shumë, përveç punës të mirë të cilën po e bën në zhvillimin e teknologjisë, po ashtu edhe në për start-upat të ndryshëm, po e zhvillon edhe vetën. Faleminderit shumë që gjetët kohë dhe mundësi. Faleminderit për mundësinë edhe bashkëpunimin çdo herë. Tregom pak pse i kemi dy persona këtu, të cilat kanë bëjnë me remote work ose punën në lartësi, po ashtu edhe për inteligjencë artificiale. Kush mundet me dëgju rrëfimet e tyre? Është kënaqësi shumë e madhe edhe për ne si KlanKosova, si vend, si Kosovë, si Prishtinë për me pas zotin Andreas në Prishtinë. Andreas ka një përvojë të madhe si digital nomad, tregon mas na çka nuk kuptojmë me digital nomad. Edhe në Prishtinë bashkë me Artën kemi bashkëpunuar që në 3-4 javë për mision në 2 super ngjarje këtë javë, nesër edhe të premten. Nesër kemi një aktivitet, një ngjarje me Andreas dhe Lumjanën prej Tuma Tiranës për me fol për punën distancë, punën cilat janë mundësitë, sidomos pas pandemisë pile tutje është bo trend puna prej shtëpisë. Thonë të ri edhe të reja është një sektor që po e modë me rinim rrana Kosovës. Punojmë për kompanitë më të mëdha në botë, për bizneset, pa pas nevojë mu largu pi familjes, pi shtëpisë, ndërkohë që pagat janë të mira, konkurruese, edhe punojnë nuk ka nevojë me lëshu Kosovën. Kështu që janë këto dy ngjarje që kemi me fol, mas po kisha filluar me zotin Andreas. Po, me Andreas, the pandemic changed everything. Did you ever thought, or maybe you knew it before, that the game will change? A do të ndryshoj, themi ashtu, e pyeta Andrean, pandemia ka ndikuar sigurisht se në zhvillimin e teknologjisë, po ashtu edhe në punën prej shtëpisë, a ka ndryshuar lojën kjo krejt komplet, kështu të themi ashtu? Did the pandemic change the remote work? Yeah. No. Okay. It was just a wake-up call. So it made it more mainstream relatable. If governments tell you you have to stay at home, if by law you are supposed to stay there, if by law you are supposed to spend time with your children, and if by law you're actually allowed to educate your children yourself, you see, wow, this is so much better. Veç, pandemia veç na ka kthjellë në farë forme. Ndërkohë që edhe në masa prej qeverisë për mos me nënë shpe, mos me dalë jashtë, njerëz fillon edhe me mësu me të punuarit prej shtëpisë, diçka që u bë e zakonshme. E jo çka qenë para pandemisë, diçka wow, nuk i mujt me pa veten, pa dalë në zyre, na e kemi merak me dalë me pi një kafe, me shku në zyre, jashtë Qelsin. Kështu që kjo veç pandemia veç i ka ndihmu për me qenë sa më e natyrshme puna prej shtëpisë. Were the people ready for this? A kanë qenë njerëzit të përgatitur për punën në largësi? Long overdue is the answer. It was long overdue. We have for 200 years tried to convince people to go every morning to a concrete box. Për 200 vjet na është desht, e kemi mësuar njerëzimin që duhet me shku me një kuti të betoni që bjen zyre, për me punu edhe është kthy në zakon. Okay. We have for something like 100 years tried to convince people to bring their kids on the way to the concrete box to a kindergarten. Na ka ndesh 100 vjet, mbas e na më nisëm mësu fëmijë që është okay me shku në zyre tjetër që është box tjetër i betonit që është qerdhja. We have for 200 years tried to have a factory schooling model where we tell everybody by age, by registration, what is right and what is wrong. E kemi fokusu edhe kemi mësu edhe tri që me shku me shkolla ku secila klasë është ndame, çka është mirë, çka është keq, gjithçka sipas librit. And if you see now, pandemic was an early wake-up call. You have now artificial intelligence, which everything repetitive, which our concrete box factory schooling model was based on. You have to repeat information. Which river goes from A to B? Which country borderline goes from A to Z? So all that information is irrelevant for today's youth to memorize. They have to focus on one thing, to learn how to learn.
Unë tash nuk është e rëndësishme, sidomos me ndryshimet e fundit teknologjike dhe me inteligjencën artificiale, ku kompjuteri din gjitha, tash modeli i ri i të nxënit, të mësuarit nuk është më me i mësu atrit, po me i mësu qysh me mësu. Domethënë me shfrytzuar çdo vegla që veç ekzistojnë, në farë formë nuk ka nevojë me e zbulu rrotën, e asuin e nxehtë edhe një herë, po me shfrytzuar që vegla që me kalu në një fazë tjetër. You are lucky. You're lucky that you are in the top 3 in Europe and in the top 10 in the world when it comes to your use, understanding the power of digitalization. Ne jemi me faqe, nëse Kosovë jemi në top 3 në Evropë, me rinin e përgatitur në sektorin e ICT-s, sidomos ata që studiojnë, mësojnë ICT, po edhe që kanë biznesin në këtë sektor. Yes, and Puna and the KlanKosova were really supportive with regards in the last 10 years. And I saw while I was invited to Albania last year that you are blessed with that use, but they're still leaving. So there's something missing, which I believe can be changed within 3 to 6 months. Me këtë qëtë potencial edhe talent rinis të madh, është që çuditshme qysh hala njerëz po ikin, se ka potencial shumë mëdha për me këto, po më thotë që për një periudhë 6 deri 9 muaj me punu pa 3 deri në 6 muaj. 3 deri në 6 muaj. 3 deri në 6 muaj. Atëherë muaj me i binë që me vazhdu me punu për këtu, se Kosovave që është u shëndru me një vend, një adresë, ku jo veç trit për rrinë këtu, po vinë edhe për jashtit. Pilë kemi me treguna një se kemi biznese prej Francës, prej Venezuelës, prej Amerikës, po thonë çka nëse vinë ata pse po delfi për këtu. Që kjo është pyetja që na duhet si komunitet me u përgjigj. Po kthejna në është pak të Arta. Arta është një familje Sferizajit. E bojt në Londër të epërme. Atë po është. Po, unë jam lindur në Kroaci, po familjen e kam pi Ferizajit. Për që ata maj Shqipa është not perfect. Ate atja që jesim do titra. Ja, më se mërzet për Shqipa. Po, kuptaj krejt tani, watch out. Po flasim për inteligjencën artificiale. Shpesh, ose njerëz i ka kap paniku, në njëjtën kohë është një mundësi shumë e mirë me përparu edhe me ecë përpara me kohën, sidomos në Kosovën tonë dashur. Po ashtu, sa jemi të përgatitur ne si shoqëni për me i pranu gjitha këto informatat të cilat na vinë, a duhet më friksua apo jo? I'll respond in English because it's a little bit easier for me. Andreas touched upon a very important point that we are really following the traditional system of education, work and lifestyle, where your destiny is to go to school, go to university, have a family, have kids, in between escape and immigrate to other countries, and then come back every summer to connect with your family. Unfortunately, many destinies of youth here is almost the same. And what artificial intelligence and remote work can absolutely change in this country and any country is the fact that you can access the work and collaboration all over the world, and you don't need to do it in a way that is unfulfilling for your life. Në farë forme, keq ka të natë një mënë, me ditë me shëzu këto vegla është me dalë për qësi shablonit të zakonshëm të shkollës, familjes, ku trit janë të mësum, do më thonë nuk janë të fillu ala me livrit prej soj status quo-je, mënyrë që me benefitu edhe artificial intelligence dhe remote work të japin shto mundësi që ti me dalë prej që të saj comfort zone dhe që ti shablonit tjetës edhe të punës edhe të edukimit një farë forme. Now, should we be afraid? Absolutely. Duhet me u friksu, pak. Yes, as myself, I'm highly educated. I have over 4 degrees. The last is the one from MIT in AI. 10 years plus of career related to artificial intelligence and innovation. And what I'm seeing is that every task that human can do, from writing, speaking, creating poems, singing, completing any task, can do a robot 24/7 in milliseconds, without holidays, without coffee, without you asking, please, amunesh me bokto, without any barriers in their head. And that raises the question, what is the purpose of your life? What are you going to do next? If someone can lead a TV show or any It can be a robot in place of Pila in the next... We already have it. Të përkësim. Po, Arta po thotë që
Këtë varet sa është një popull dhe një shoqëni e edukume, për shkak se kjo vetë është e edukume në MIT dhe ka degree në Artificial Intelligence, por është e frikshme për shkak se sot machine learning Inteligjenca Artificiale veç po më rrinë me i kry punët e përditshme tona, edhe nuk ka nevojë as për pauza drekës, as për kafet mëngjesit, edhe punon 24/7 pa onahlesh, domethënë nuk ka orar të punës. Tash çka duhet me bëna dhe më përgatisi shoqëni është çka kemi me punu në të ardhmen. Qysh kemi bëu tregu në rast se një robot, një maqinë ku më na i zaventsu një punë që e kemi bëu të përditshme. Thonë që kjo është pjesa ku duhet më adaptu me ndryshimet që po vijnë. Andreas do të më shtu diçka. I think it's important to highlight one thing, especially for the audience in Kosovo. What I learned in my research about Kosovo, it's a very, very family-focused civilization or country. Shoqëni e bazuar shumë në familje. Remote work allows you to be better parents, to create better childhoods for your children, and to create a future where they can stay here or travel, but they don't have to leave the country. Edhe puna në distancë, në këtë shoqëni, me këtë realitet Kosovës, i ndihmon trive edhe familjarët në Kosovë me qenë prind më të mirë, me qenë afër fëmijëve, me pas hyra më të mira, edhe me shfrytzu që të mundësinë të hyra për me shëtit botën. Po jo vetëm me punu, po me shëtit botën në aspektin e turistit, me po shtete treja, njohuri treja, shoqëni treja. And I would like to add why the location determines your destiny. If I'm born in London, Pristina, Hong Kong, why I can't have the same information, opportunity as everyone else in the world? Jeta dhe puna s'po më lidh me vendin ku ki lind, për që remote work t'jep t'i mundësi për cili do vend ku vjen me pas qasje në informata si ka se cili shtet. Një rip i Kosovës me pas qasje në kretë burime të informatave, të benefiteve që i ka një ri që jeton Londër. And if we bring artificial intelligence that the top 5 companies in the world are adapting and they are going to wipe out 80% of jobs, then unemployment in Kosovo, which is more than 20%, is going to grow, not only in Kosovo, but in all Balkan countries and the countries that are not Kompanitë developed. më të botë top 5 janë të përgatit për këtë transformimin digital në aspektin inteligjencës artificiale, edhe është parashikim që 80% e vendeve ekzistuese të punës kanë me hub. Këtë që na duhet me bosh, me këshyrë qysh, mos me ndiku në papunësi ose në vendet punës, përgatitjen e trive, por përgatit për diçka që nuk ekziston për momentin. But you have to add. Okay. This is not about fear. You have to add this country, with the youth being on record level when it comes to digitalization and digitalization competence, is in a perfect position to be a leading player in remote work. So the fear which might be interpreted based on her comments is absolutely not relevant since you have that. The question is the only question is to make sure they get like a driver's license for remote work skills. Unë nuk përshoj shumë rrezik për Kosovën, se rinia këtu janë shumë përgatitur në sektorin ICT-s. Këtë që na duhet është me shfrytzu mirë që potencial për në të ardhmen. Se nuk ka të bëjë me frikën, sa ka të bëjë me një alarm që mu përgatit pil për çka po na pret. Yes. Be proactive, not reactive. Edhe me qenë ma proaktiv, me mësu, besoj arta, ka mundësi online. Mas nesër e kemi një se këtë premtën, e kemi një se këtë aktivitetin me artën, këmë nga të regu që ka du të një biznes më bu gati. Të regoj 80% e biznesin të bu gati me 80% punë, vendet punë e me imbyrë. Yes. There's nothing to be scared about. Nuk ka që ka të mutut, sidomos në Kosovë, jo, tha Andrea, se rinia e përgatitur. Look at 120 years ago, when we introduced the motor car. Everybody on the planet was scared. There was a red flag law that in front of every vehicle, somebody had to run with a red flag 50 meters ahead to make sure to warn people of the vehicle coming. Kur e kemi vetura e parë, para 100 vjete, krejt bota e në kohë në stres. Edhe kur ka vozit dikush veturën... U dojnë dikush tjetër për para një 50 vjetra. Today what we have to train the people to get a driver's license for remote work, and it will be a perfect scenario for a place like this. Këtë që na duhet për Kosovë, për një vend, një skenar perfekt për një vend si Kosova, është që me brigatit të rit, me edukunat formë që me pas punën në distancë, diçka që është e familiarizuar, me shnuar me në shoqënisë, mirë që me përfitu sa më shumë prej saj. But if you ignore it... I know, everything. If you ignore anything, then you are going to be the last to... Na duhet mos me ignoru qëto paralemri me pil. There's no reason to create fear. This is a place where this can happen really, really well. You have the fiber optics, you have the use,
You have the digital know-how already. You're leading. So it's powerful. I kemi krejt gjitha mundësitë e mundshme, kemi fibrën optike, i kemi një rini super të mirë, po ashtu e kemi edhe rinin komplet kështu në numër, kështu që mos u friksoni, kur mujmë dëgju dy ligjëratat. Po, Andreas dhe Për gjithë ata të cilët... talking about the upcoming. Kjo është vetëm shkurt prej asaj që mujmë dëgju prej dy super personazheve. Na i kishim ftu krejt ata që po na dëgjojnë, po na ndjekin, janë dy aktivitete shumë të mira. Kjo është e para që fillon nesër në ICK prej orës 10:30 me Andreas dhe Lumjanën. Kemi fol për evolucionin e punës në distancë, cilat janë mundësitë vegla, domethënë kemi shumë faqe Andreas e kemi në Prishtinë, për shkak se është një përvojë për mi 20 vjeçare, ka shëtit krejt botën, ka rjet madh, kështu që edhe për ata që punojnë veç edhe janë të rahatuar punë, është mirë me njoftuar në mënyrë që me gjetë lidhje tjera, partnerë të ndryshëm biznesit. Ndërkohë që Lumjana kam na tregu që edhe Tirana është të punu pak a shumë si Prishtina për me tash e patju me piramidën, për piramidës, domethënë është një farë lëvizje në këtë Ballkanin, për shkak se na duhet me konkuru edhe me një tjetrin. Është Prishtina, deti s'ka, Shqipënia deti ka, na duhet me fokusu shumë në përqendrimin e situatën. Ndërkohë që me artën, për a 4-step business strategy për liderët e ekzekutiv biznese, kemi fol qysh bizneset duhet janë nisë më bo gati për qëtë ardhmen që përvjen. Edhe arta me këtë kompaninë e vetë dhe me këtë lidhjet që i ka në këtë botën, këmë na të regu që ka jenë të bo bota dhe kompanit, bizneset, televizionet, mediat, për me u adaptu sa ma shpejt me ndryshime që përvinë që e po që ka në boni ChatGPT-a. Mos po shkru raporte kërkush edhe i mailat për shkrujta. Faleminderit shumë, Shpendi, faleminderit Arta, faleminderit Andreas for being here. You're welcome anytime in our show. Po ikim na me lojën shpërblyesje, unë pjolo që me u largu në pjesën tjetër, ti ke unë se i kom i dhonë ja 3 shpërblime. Faleminderit shumë. Hajde shpejt po shkojmë